Shkrimtari dhe përkthyesja Don Bido ka ardhur pranë lexuesit me prurit më të reja të krimtarisë së tij, me romanin Prisi i Lavdishëm dhe me vëllimin Botë të Reja. Këto dy vepra i shtohen botimit të tij të mëparshëm, disa prej të cilëve janë vëllimi me poezi dhe prozë poetike Para Zbulesës, botuar në vitin 2015, vëllimi poetik Ti rrinë skuturu i vitit 2005, vëllimi me tregime Rrëfime të Plagosur i vitit 2008 e tjerë. Njëkohësisht Don Bido shënon edhe një sër përkthime, siç janë novela Rinia është e bukur, e nobelisti gjerman Hermann Hesse, romani Koha të fshehta nga francezi Marcel Pagnol e tjerë. Takimi i autorit me lexuesin nuk ishte tamam sipas traditës, ku thjesht mban fjalime dhe referate. Përkundrazi, takimi kishte marrë formën në një pasditje letrare, ku autori ishte bashkë me lexuesit dhe të gjithë së bashku diskutuan për veprën. Miqtë e ftuar, artistë dhe shkrimtarë të tjerë të qytetit të Durrësit, pa fjalime të gjata dhe shkruan në letër, shprehen mendimet e tyre, folën rreth gjetjeve të reja artistike që Don Bido kishte sjellë në prozë dhe poezi, trajtuan rrisitë dhe këndvështrimet e veçanta. Për jetën që autori ka dhe që në fakt kanë qenë gjithnjë karakteristike për krimtarinë e tij. Mendimet të sjellën nga të pranishmit u ndërthurën bukur dhe me leximin e pjesëve të ndryshme nga dy botimet e fundit. Romani Prisi i Lavdishëm, padyshim që është një ndërvepër letrare, por e bazuar edhe në fakte dhe personazhe historike. Në fakt romani ngrihet mbi ngjarjet e ditëve të pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste dhe këtu kuptohet qartë se kujt i referohet autori me tokë fjalshin Prisi i Lavdishëm, mbreti të veçpallur që mund të ishte edhe prisë për ndoshta jo aq ide për të qenë mbret. Trajtimi i një figure të tillë i periudhës kur Amezogu mbretëronte në krye shqiptarëve, qoftë në aspektin letrar dhe artistik, padyshim që krijon debat, por në fund të fundit ky është një nga qëllimet e letërsisë. Takimit të tilla letrare, autori Don Bido ka zhvilluar disa, a i ka qenë dhe pranë studentët Universitetit Aleksandër Mesiu, pasi bashkëbisedimi me lexuesit mbetet gjithnjë rëndësishëm për të kuptuar se si lexuesi përthith veprën, se si ai reagon ndaj saj. Pikërisht kjo bën shkrimtarin nxitës të zhvillimit të mendimit të shoqërisë.